25 punonjës të hipotekës dhe aluizmit u dërguan për ndjekje penale në prokurori, pasi akuzohen për veprën penale të korupcionit. Lajmin e publikoi ministra e drejtësisë Etilda Gjonaj gjatë takimit të zhvilluar në Orikum dhe Vlorë. Që nga 16 prilli deri në 30 maj, që i bie një muaj e gjysmë, janë çuar për ndjekje penale 25 zyrtar të zyrave të hipotekës dhe të aluizmit. Që do thotë, vetëm për një muaj e gjysmë janë marrë masa represive duke përfshirë që nga regjistrusit dhe deri te punonjësit më thjesht. Ministra e Drejtësisë ju ka kërkuar banorëve që jo vetëm të mos pranojnë të japin rryshfet, por ta denoncojnë atë në çdo rast kur punonjësi i administratës u kërkon shpërblim për shërbime publike që u garanton shteti pa pagesë. Ju lutem mos pranoni të jepni rryshfet dhe ju lutem përsëri, zyrtarisht, personalisht, denoncojni rastet e korrupsionit. Nuk tolerohet as edhe një. Në fund, Gjona shpjegoi se një ndër mekanizmat që është ngritur për të kapur rastet e korrupsionit është pikërisht Task Forca Kombëtare Antikorrupsion pranë Kryeministrisë, e cila ka dhënë edhe frytet e para.